Patjetër. Dhe po thosha pikërisht këtë gjë, që po ty hym në si e ka përdorur Rama gjykatën speciale, si po e përdor sot, si do ta përdorin nesër, kjo është e gjitha lojë politike. Mbani mend çfarë ndodhi para 25 prillit. Dolën gjithë organet mediatike të Edi Ramës dhe nxorën që Lulzim Basha ishte pjesëmarrës në masakrat serbe në Kosovë. Që ky kishte bërë spion ligje që kishte dhënë kasetë, kishte treguar që kishte. Pra këtu nuk ka skrupull njerëj që me gjakun atyre viktimave, me varet e pagjetura të bëjnë politikë. Dhe kjo është tema me ndojën e misioni, që ne parlamenti shqiptar sot, ngrijet Edi Rama sot dhe do të rëzoj një raport që ka 12 fucking vjet. Po që sot i duhet pra, se ka skandalit të tjera, sot i duhet pra, nga të cilat do të shmangi. Që duhet Edi Ramës të anulloj gjukatën, kur i ka bërë presion liderët të Kosovës të votojnë gjukatën. Sepse sot që duhet Edi Ramës gjukata kur ka vajtë, ndërkombëtar kur ka vajtë Ramush Radinat i ka thënë bëj çato ndërkombëtarët, hiq taksën për Serbinë, bëj këtë, prano këtë, ul kokën për këtë dhe në momentin që Edi Ramës nuk i shkon për shtat, dhe në variantin tjetër. Pra, sharlatanizmi politik tukë ne është përtej logjikës se unë jam dakord që në kushte laboratorike ne ajt analizojmë, ora na duhet kjo gjykat, ku nuk e shërben, kur përdoret politikisht, pse duhet të funksionojë? Pse mos mbledh parlamentin? Kjo do të ekzistonte në Suedi dhe në Gjermani, do të dy mund ta bënin të debat. Kurse ne këtu kemi ca politikan sharlatan që kur e duan e votojnë vet. E dim na atë. Dhe ju bie edhe likurriz. Dakor, po kjo se çdo ditë që është krijuar gjykata speciale. Bën ka një gjë në kuvendin e Kosovës, të gjithë kanë thënë që më të rrezikuari ka qenë pikërisht ata që sot janë hanë. Kjo dihet, po këto të keqen. Ne dimë që ajo gjykatë u b. Po vetëm me vot mund ta ndalojnë duke ndëshku këta që na mashtrojnë. Kaq është detyrë. Kaq do edhe